Rishjet e fundit si dhe kushtet atmosferike jo normale për këtë sezon dimëror kam pasur ndikim edhe në bujqësi. Lagështira e tepërt ka bërë që disa sipërfaqe toke të mbjella me grur në bashkinë e Maliqit të mbulohen nga uji. Ndaj Arben Dulellari, drejtori i bujqësisë dhe mbrojtjes së konsumatorit, këshillon fermerët që të largojnë ujin e tepërt pasi kjo mund të sjellë dëme në prodhim. Në kulturën e grurit, dhe pse koha përgjithsisht ka qenë e ngrohtë dhe me temperaturat larta, po kemi edhe ditë të veçanta që kanë qenë të ngarkuara me lagështi dhe natyrisht kanalet kullus në këto në parcelat e grurit përgjithsisht nuk janë funksionale që u takojnë kanalet që janë brenda parcelave që u takojnë fermerëve për të pastruar. Ka probleme, ka pellgje me ujë, ka vatra të zverdhura. Këto duhet të kemi parasysh nga fermerët për të hapur në një vijë atje ku mundet tash sa lejon situata, periudha dhe koha. Gruri përgjithsisht është zhvilluar normalisht, është përgjithsisht i gjithë është në periudhën e vllazërimit, po duhet patur kujdes me krijimin e kushteve të përshtatshme, mund të kalojnë edhe me ndonjë më vonë kur të rriten të ketë temperatura më të larta në me ndonjë plerim plerim plotësus me plera azotike, ati ku ka vatra të zverdhura dhe ku dhe plerimi bazë ka qenë i cunguar i mangët. Këto temperatura kanë qenë favorizuese për procesin e krasitjes në pemtore, ndërsa specialistët këshillojnë fermerët që i janë dedikuar frutikulturës të kryejnë edhe një sër shërbimesh të tjera dimërore, si trajtimet kundër dëmtuesve dhe sëmundjeve që mund të prekin pemtoret. Ditë të mira të ngrota me diell janë shfrytzuar nga fermerët, sidomos fermerët që kultivojnë frutikulturë, sidomos mollë, vazhdojnë me procesin e krasitjes së pemëve, e cila pothuajse ka shkuar mbi 50% të sipërfaqes. Gjithashtu, një vëmendje që duhet të kenë kujdes fermerët është pastrimi i mbeturinave nga degët edhe nga gjethet, pra arsye se këto janë edhe rezerva biologjike të smundjeve dhe dëmtuesve, këto duhet të groposen ose duhet të digjen. Gjithashtu paralelisht duhet vazhdoj dhe plerimi, plugimi edhe trajtime dimrore. Dulellari bën me dije se për këtë vit, interesi i fermerve për të kultivuar grur ka qënë më i lartë, duke shtuar si përfaqet e mbjela me 500 hektar më tepër nga viti i kaluar, kjo për shkak të subvencionimit që përfituan nga skema mbështetse për kultivimin e grurit të ofruar nga Ministria e Bujqësisë.